Sonte në përputhën Prime kemi shumë gjëra të bukura, shumë zënka, debate, plus kemi një lajm sot nga një konkurent që ne mendonim që do largohej, por jo. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Po flasim për Samiun që pak ditë më parë tha, ka marrë një vendim të bukur. Ta them tani, jo nuk po e them, nuk është momenti i dur, u shpreh konkurenti. Ai ja tha vetëm moderatorës Bura Zemani në vesh. Por sot në darë ka i ka vendosur që ta thot dhe për publikun vendimin që ka marrë. Atëherë të gjithë kemi parë që ai ka një simpati nda jepit. Kush nuk ka thua po e kemi parë në takime si në emision dhe jashtë që janë afruar shumë. Por ardhja e me vlanit ose më sakt ndërhyrja e tij, sikur i ka prishur pak punë Samiut. Kjo gjë e detyron Samiun që sot të deklarohet për Efin dhe madje t'i bëjë një dhuratë Efit sot një portret pikture. Të shohim si do shkoj situata midis me vlanit, Efit dhe Samiut, dhe kush do fitoj zemrën e gocës dhe kush do shpallë kapitullimin.